kesh bol jashtë, më ledhem pak vitamina D, e kom internetin shumë të keq, du me thonë, myti interneti, nuk kom nerva me punu me këta. Unë i kom dy interneta shpi, po njëri mu ka prish diqka, e që këj tjetër e shumë i ka dalëshëm, edhe bën një shekull për me uploadu një video. Qem të hek, unë e veç një zotje din, deshta veç mi ju përshëndet, edhe normal kena me vazhdu ton me video matreja dhe matreja. Unë e kom dhez PlayStation 4-shin, po nuk e kom një salon me lujtën me ta. Shumë shpejt më randa një ave kena mjerë njës me lujtë me ta, se kë pak që to ditë jëmë konë shumë busy, nuk më pas shumë kohë për channel. Që to ditë thjeshtë jëmë konë shumë në zonë, edhe po shumë kena me bo videot ekstra, të mira, kanë mi u pëlqy, tash edhe pak une du të me ndreqet mjekrë se që shu bo. Ku marë një gjistik është falc, po me kabel është krynë punë me lujtë me ta. Jo Battlefield, mund është me lutë për shambull FIFA edhe doloj në avantura se Battlefield s'mund është, se gjistik i falc nuk e ko kontrolin e mirë në analog, që është që që duesh pak ma shumë e këthy, për me ta këthy e pak, që kjo është e keqja e falcit, po s'ka dërt për lojna mi që fundin ose diqka për FIFA ose për diqka të mirion. Tash na dona me dal të Sony Nelt, me dhez edhe me këshur qa kohën ta, duhet edhe Resident Evil mi a që fundin, se një me i kom që durt pak, se shumë kom pas obligime, duheni me më kuptu, se dhune duhet me pushu, nuk është kjo, qëre me, nuk ka kur gjo ma mirë se me bo lojna, me lujt për YouTube edhe për juve, kur gjo nuk ka ma mirë, po ka njera lodhet njeri, thjesht duheni me kuptu lodhet edhe duhet bile me bo, gjdo dhe dit duhet bile ka dy dit, pauz me bo pak me pushu, që unë tash 2 ditë këm bo pauz, edhe ju mbush energji, tash kur ullëna, do t'mi bo një 4-5 video për një herë, tash në poshëm ka dole atje në PlayStation edhe pebojmë videon, edhe mu ishëm me bo upload këtë video ju sot me këqyri, poshkojmë PlayStation shpejt. Unë nuk e di, as e me në qyshe shka, vështë shpesh në mbjerë me pa. Përshëndetje tonë, që ku jena këtu në PlayStation 4. Fal një dje që s'ku mujtë me postu video, edhe sot veqet video për postoj. Po dona me fol pak sot për PlayStation 4. Krejt ju që kini PlayStation 4 duhen me ma bo ad në qëtë adres amel039. Boma një atë qëtu është adresa e me personale, du me thonë vesh një Sony e kom qëta. Këtu e kom adresen e Tezakit, me që qëtu jëm me adres te, me Hina, që e veç po më vinë mesajët, o është profili jem, nuk di që qëtu full mesajë e unë, me që e ojoti që kë. Full mesajë, du me thonë, bëma një adë në meldë 039, ta shune këtu e kom marë veç, që a kom prilojnë e veç tu. E kom veç Battlefieldin edhe një e kom provu për testu. Po në adres të Zakit, si që shkini po, i kom plët lojna, për fat keq nuk e kom gëtoan, 5-shin, që është u qaj se sa ma shpejt e boj gëto 5-shin, gjithë qysh me juve duhet me lujt, edhe në e loj 3 normal, që del kom e pas gjithë qysh, po njerë për njerë muj me lujt veç Battlefieldin me juve, edhe i kom doloj në une tjera me që tje në atë adres. Për video që s'kom postu dje jëm konë shumë në zonë, kom pas me shku me këqyrë për dojgjistika, i kom marrë dy e kom marrë një falcë veç mundën i me pa. Falci, që ku është falci, është falcë, amo nuk e ka këtë pëjnë që tu, si originali për shambull që e ka për PlayStation, edhe nuk i ka këto për headseta. Po unë e kom edhe një original që tu, që e ka pëjnë këtu, edhe me qëtojëm të lujt njëre, të e përdorë. Nesër, në gjithë që është duhet mullë, që tash më basë që saj videos duhet mullë edhe mi bëtë dy video për nesër, e bëj në një GTA ose në një tjetër, diçka duhet me vazhdu, gjithë që është me Resident Evil, jo mbetë në gjysë, bëma një adë mësharoni amel 039, tash unë nuk po di shumë mirë me
punu tash me këtu friend request. Nese dikush më ka qujt që tash këtu friends, e pranoj me njëhere, që e para 7 minutave, e bojmë accept, e kom acceptu. E këta i kom prej 2016, që tu du me thonë që ma kanë qujt në PlayStation 3. Tash nuk dija kam bo këta PlayStation 4, a? Po... Do të me këqyrë mi pranu edhe këta, zdi sa vet i kom pranu deri që tash, shumë vet. Këta janë online për momentin. Qëta janë online, me të kaltër të mdoket. Edhe... E kom testu Battlefieldin, nuk ka kur fardalimi Battlefieldi me... Të Xboxit, po menoj grafiken së muj me dalu kur që shiq, po më vynë pak mu përshtot joystickit, që ajo është ma e keqa, se më vynë pak mu përshtot, po shumë shpejt edhe i përshtotem, na se së është taj problem. Du me thonë, multiplayer, ma shumë t'i luj një Xbox, që luj diqka, po gjithë qysh edhe me juve këtu nëse e bëj gëtoan, edhe qëtu na e luj e re që ko me dalë, normal që kena me ble, ka dalë dalës, po ngut në njëre, du me thonë për një avë, ku mi pasë dhe gëtoan, ku mi pasë dhe do lojna që munde mi aqu fundin. Kretë ju që kini PlayStation 4, shra bëma një ad, ju kisha lutë. Ju që kini PlayStation 3, shra mësë më bëni ad, se të në mlodhë një kësu të më shkru mesajë pa lidhje. Vesh ju që kini PlayStation 4, shra se me pasë PlayStation 3, gjithë që une e jëmë pishmën që e kom shqit PlayStation 3, se jënë shumica për juve që e kanë gëtoan PlayStation 3 dhe kur ma shumë s'kom gabu që e kom shqit qatë PlayStation, po nese e gjoj nesër në bas nesër lirë dika PlayStation 3-in, nështa e blej, nështa, s'po ditash se mu kanë bo konzolat 2 PlayStation-a edhe një Xbox. Po volim, kur po volim për këtë joystick false, nuk mundet me qëndru që kjo shumë, edhe një e ka një të keqe, e ka se është me kabel, du është me lujt me ta, edhe nese luni FIFA, nëse luni avantur, kjo gjistik kom ju shërby shumë mirë. Po nëse luni Battlefield ose Call of Duty, ju kisha thonë që si gjistika mos bleni kur nëse luni Battlefield. A din qa hek njeri për shambull mi a dritu, mi a qitë shajen me ngre këtona, me ngre veç majtas djatas, 2-3 mm ti e ngre i slivret hiq, dhe ise nuk është hiq në të rezic kjo për lufta, për lojnat me luft, hiq së është të rezi. Bama një adë Amel Zartërët e nonë, më saroni e lo, unë e tonë kohën këtu nëllë në bikry, dika e lo bërë me ma bo adë, se këta e kom pas djetër edhe pi PlayStation 3-shit, shumicën e kom pranu pi PlayStation 3-shit edhe ata e kam bleto në 4-shin, po që unë e 4-shin a besoni se që kuj 4-sh, pi prom-shit, për me testu, se kom artë në bajtun, po për me testu e kom lonë, s'po thon një 7 orë dje ka punu, sot ka punu një 4-5 orë dhe pa pik problemi. Sot kom lujt bile me një shok Battlefield dhe shumë keq që s'kena nxiru. Ta shumica për juve po vesin cili po t'pelqen ma shumë, Xboxi a PlayStationi. Që du mi ju thonë, diçka njejt si kur iPhone-i me Samsungin, veç jo iPhone-i jo Samsung njejt e në punë e krym. Mu PlayStationi m'ka pëlqy gjithë ma shumë. Kur s'jum konë për Xbox, po prej që e kom blej Xboxin, prej që kom lujt një Xbox, e prej që sa i thjesht është Xboxi për me manuvru në tëmë, për me punu, për me gjetë me njerë diçka, s'po thom ju që kini PlayStation-a me njerë e kini mësu se as kysë është diçka zërë se mund është me punu, këtu i ki për parti, këtu i ki krejtë sendet nëllë qëtu, edhe atje shumë është thjesht, nuk muj mi nda që ta dy konzola, kur që shesh nuk muj mi nda. Po ndrysh është se une jo mësu tash në joystick Xboxit ose në kontrolere Xboxit unë jo mësu edhe nuk po muj pa qëtë kontrolere në të ardhmen nëse e blej një pjesë, ajo është pjesë konvertusi, është sa USB-a e madhe, është në PlayStation, është në joystickin me kabel të Xboxit edhe pret 4-5 sekonda ajo NG si mu kon joystick i PlayStation 4-shit edhe veq e nëzirë që ato edhe mundesh me lujt me joystick të Xboxit në Sony ose me kontroler të Sonyt në Xbox. Në kontroler PlayStationit kena shumë ma shumë
Prox, qështu që seminera e këthena, nuk është diçka që haroj, qështu që ju priteni nesër një video GTA, gjithësyr duhet me bo, edhe një nështë ta ma vo në bazdite Battlefield në PlayStation. Kretë ju, mos haroni me ma bo adë që a kini PlayStation, mos haroni me komentu, edhe une pjo qesë juve një pytje. Për juve, qa me ndoni ju që nuk i kini qëto konzola PlayStation a Xbox? E di se shumica për juve ku me zgjil PlayStationit se jeni rrit me PlayStation se këtona në Kosovë, përgjësi në Kosovë edhe në Shqipni nuk ka shumë Xbox, ose për shambull une Xboxin që so e kom, që i vjetit diqka, zdije nga mlerë 20 shqiptar. Në PlayStation, pa e lajmru qëto që shëkom emrin, i kom veç 20-30 zdi sojnë, qëre veç për momentin e në 13 online. Qështu që mos haroni me bo share, edhe normal like, mos haroni me lu në koment cila konzol ju pëlqen ma shumë, edhe shihim video në ardhshme.